Nga Sjell Setup, është ndër projektet energjetike më të rëndësishme për Evropën dhe për vetë Shqipërinë. Nga faza e parë e përmirësimit të infrastrukturës rrugore në Shqipëri, janë përfunduar rreth 96% të punimeve. Që prej muajit korrik, TAP ka filluar ndërtimin e segmentit toksor. Gjatë ndërtimit të gazsjellësit, TAP do të zbatojë standardet më të larta për shëndetin dhe sigurinë teknike në punë. Ndërtimi i gazsjellësit zhvillohet përmes disa fazave të cilat nisin me sistemimin e terrenit. Mëtej, përgjatë korridorit të kalimit shtrihen tubat edhe bëhet saldimi i tyre mbi tokë. Faza pasuese është hapja e kanalit ku do të futet tubacioni. Ulja e pjesëve të tubacionit në kanal realizohet nëpërmjet një operacioni kompleks. Pasi tubacioni të mbulohet, kryen testimet për të verifikuar integritetin e gazsjellësit. Hapi i fundit në përmbylljen e punimeve është kthimi i tokës në gjendjen fillestare dhe vendosja e sinjalistikës përkatëse. TAP është i përkushtuar që gjatë ndërtimit të krijojë sa më pak shqetësime për komunitetet vendore, të ndikojë sa më pak në mjedis dhe të respektojë trashëgimin kulturor të Shqipërisë. Ndërtimi dhe sistemimi i gazsjellësit parashikohet që të ketë mbaruar në vitin 2019 dhe në vitin 2020 gazi i parë të mbërrinë në Evropë.